kupo rite. Ndërkohë, Sokol, dy agentë DEA-s kanë të DEA-s amerikane kanë mbritur në Shqipëri. Cilat janë arsyet? Në fakt, është një operacion i cili është kryer disa kohë më parë në Itali me zbulimin e jo pak, por të 1.3 tonëve kanë kokainë në portin e Savonës në Itali, ku në pranga përfunduan edhe 4 shqiptarë. Me sa duket, autoritetet e huaja kanë indicje se përtej 4 shqiptarëve të cilët janë arrestuar pra më herët, grupi kriminal është i shtrirë edhe mëtej dhe mendohet se janë edhe disa persona të tjerë shqiptarë të cilët janë brenda territorit të vendit. Kjo ka bërë që rreth 3 ditë ditën e shtun pra të mbërrin në Shqipëri dy agent të DEA-s amerikane të cilët po jetojnë bashkë me autoritetet tona në përpjekje për të lokalizuar pra këta shqiptarë të cilët dyshohet se kanë pra bashkëpunim dhe janë të përfshirë në trafikun e kokainës, teksa sipas burimeve operacioni pritet të shtrihet në disa qytete të vendit për të shkuar drejt finalizimit dhe patjetër lokalizimit të këtyre personave të cilët kanë qenë një shqetësim jo pak i vogël, pra jo vetëm për Italinë, por sidomos edhe për DEA-n amerikane, e cila ka bashkëpunuar vitet e fundit në sasitë konsiderueshme të kokainës, të cilat në pjesën më të madhe të rasteve vijnë nga vendet e Amerikës Latine.